trenës të shpejt me ju për të dhënë një 2-3 sqarime shteruese lidhur me tensionimin në artificial situatës që ka vetëm një autor në Republikën e Shqipërisë. Edvin Kristaq Rama. Gjithë tjerët janë shërbëtorë të tij, janë instrumente të tij. Kushdo qofshin. Kjo situatë e çmendur Shqipëri prej vitesh, po sidomos këto ditë, ka vetëm një autor, ka dhe ka vetëm një përgjegjës për çdo gjë që ndodh. Që është Edvin Kristaq Rama. Ecim tek video e parë. Presidenti i Republikës takon kriminal, takon subjekte, takon etj etj. Spionët që ka vënë nga mbrapa presidentit, ai është budalla komplet, nuk e di që presidenti është poliagjent i vjetër. Këtu ku shikoni videon që ka nxjerr kolegu juaj Mero Baze, që turp të ketë që mashtron e gënjen edhe në pleqëri, por nuk ka faj. Ky këtu ja kush është? Jo falës. Zoti Ramazan Topuzi. Ku jemi këtu ne? Zoti Ramazan, këtu jemi në lokalin e Llesh Mesitit. Në fund të Gjirit Lalzit. Djali i cilit është kryetar i organizatës së Partisë Socialiste edhe sot e kësaj dite. Pse kemi shkuar në atje? Në shtator të vitit kaluar, kemi shkuar sepse pim në kafe kur bëjmë shëtitje, bëjmë ecje buzë së detit, siç e dini ju, e dinë gjithë shqiptarët kush rri atje, e ndalojmë, pim një kafe një herë diku, një herë diku tjetër. Pse kemi qenë atë ditë atje? Sepse aty djali disa hajduta që kanë qenë diku në lvizjen socialiste për integrim, edhe që kishin bërë lojra me hipotekat, i kishin thënë që këtë punë e tokës tënde këtu, jo e ka marrë lirë meta, ose ka marrë lirë meta, dhe unë vajta atje, edhe sqarova të djalin, e kanë hequr djalin.